Mesazh për anëtarët dhe mbështetësit e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Të dashur demokratë dhe demokratë, simpatizante dhe simpatizantë të Partisë Demokratike. Sot është dita të falenderoj dhe të përulem me respektin më të madh para çdo demokrateje demokrati që shkroi historinë në Kuvendin e 11 dhjetorit. Kjo nuk është historia e Sali Berishës, por historia e demokracisë dhe opozitarizmit. Është mishërimi i aksiomës se Zoti është me qendrestarët dhe guximtarët. Askush më shumë se demokratët nuk e ka provuar këtë përgjatë këtyre 30 viteve. Në 1992 në rrëzimin e diktaturës, në vitin 1997 përgjatë rebelimit të kuq, por edhe sot ku pavarësisht presionit dhe padrejtësive e kërcënimeve ata ja dolën, as të mos kapen, as të mos shiten dhe mi të gjitha të mos zhduken. Qëndruan për flamur. Këti vendimi historia do t'i njohë me rritën e madhe të parandalimit të një mëngjyre të vërtet për vendin, kapjen e pluralizmi politik nga partia shtetë, por sot është ditë e mirë edhe për çdo demokrat e demokrate që nuk është me Sali Berishën, por që është me Partinë Demokratike, me flamurin e saj, pasi ky moment u heq atyre hendekun e ndarjes me shumicën e vëllezërve dhe motrave të tyre. Sot dera për ta është e hapur dhe respekti për kontributet dhe mendimin ndryshe është i garantuar. Sot duhet të bashkohemi rreth flamurit të pamposhtur të betejave tona. Sot nuk ka fituar Sali Berisha, por demokracia. I vetmi i humbur sot është Edi Rama. Qëllimi ynë i përbashkët duhet të jetë bashkimi për rrëzimin e tij dhe rikthimin e shpresës tek shqiptarët për të realizuar së bashku rotacionin e vonuar, shpëtimin e Shqipërisë, o sot o kurrë.